Kurt vin baraki çatërosht. Kurt vin baraki çatërosht. Po s'm pitni për këtë. Moti ka qenë ai. Musha i dole për martesa prin 18 vjet deri në 24 vjet. E jo, a jeni martuar? Po. Çfarë moshe jeni martuar ju? Unë martuar në moshën 34 vjeçore. Jo. Për martesë? Po. Fale. Cila mendoni që është mosha ideale për martesë? Ma ideale do të më qenë pjekunia. Mosha s'ka lidhje në varet. Pjekunia e individit, asaj o se atina. E në lidhje me bashketesën, qa mendoni? Shumë okej, legjitime. A jeni ju i martuar? Jo. Okay. Do më thonë tash po pritet që mu martu në të ardhme. Po ju besa jeni i pjekur? Shpresojmë, shumë i pjekur. Shumë i pjekur. Vallaj, mosha ideale është rreth 26-27 që aty. As nuk është shumë i vjetër, as nuk është i ri, edhe për shkak të fëmijëve është më mirë mos më vanu. Shumë. Mendoj çështë. E në lidhje me bashkëtesën, ai përkrahni ju bashkëtesën. S'kisha me thonë. Sepse një aspekt nuk është keq. Po aspekti tjetër është sikur kur s'përdi që është më shprej, bashkëton 3-4 vjetë, e bojnë ato falnja qefin e vetë dhe mas 3-4 vjetë ditin e mirë, si kur gja, më kuptan. Nuk e merë si jo ligim që ti ja ke kalu 3-4 vjetë me personin, më kuptan, qoftë moshkulli me femen, qoftë, edhe nuk ka kuptim tash si kur mësme egzistu që ato vjetë heqë. Pra ndaj ma mirë është gati ma e sigur të është, për të dy palë për foli, ma mirë është në fillim, më marvesh, më feju, më martu, më zyrtarizu me një farë fjale dhe tëre, kur të bohën këto, e merë gjithë njëni pak ma obligim ma. Mu shë ajdole për martesa për në 18 vjetë dhe 24 vjetë. E, jo, a jeni martu? Po. Në të farë moshë jeni martu ju? Unë i martu në moshën 34 vjetëqore. A, me ndëni që është si mosh e dur? Musha e duro është 34 vjeqore dhe që musha prejnë 18 vjeqore dhe 24 vjeqore se familja është brez i tarnës. Edhe një mendim shkurt për bashkëtesat, qka mendoni? Për bashkëtesat, sot ka orë një kohë shumë e shtirë për bashkëtesat. Këta tri të menojnë gjithmonë për me ikë për e këtu ujse ondra jetës në ordin e qeverisjes të Albin Kurtit. Ondra një ka këput këtë rinjës. Kurt vinë baraki që atër është, ku e di? Sa vjeç, a jeni i martuar ju? Sa vjeç jeni martuar ju? 23 vjeç. A menoni që është tamam si moshë dhe jetë mjaftueshëm i pjekur? Po nashtim kom çashtu dhe u bë. A e mban mend takimin e parë me bashkëshorten? Po. A po na përshkruan pak? Ai, lehet. Mo të kona. Sa më mëse të kona qysh? Jo, këtu po. Ku jeni taku? Po jemi taku, e kse, jemi një më përpara e qashtu. A e kam përkro familja martesën e një? Po, po. Prej dy anëve? Po. Cila është këshilla që o japë trive? Po, këshilla pak që ta që po thëmë bashketese, po tani po prishën krejtë. Si jeni pro bashketeses, do me thona? Kundrej, kundrej. Pse? Pse vinë të i te kacafytja dhe po ndanë shumë shpejt, e qashtu. S'po bojnë të mi, e qashtu. Oh, Nisi 5, nisi 6 vjetë. Po, për juve? 30. 30? Po. Cili është mendimi juj për bashketesën? A për krahni bashketesën? Po, normal. A jeni me prëmë tash, apo? Po. Okay. Ju si nën, a kështë doshtë që djali më martu ma herët, apo kur do që aje shenë drejten? Jo, më kështë preferu kur të është gati vetë. A ka gjithë nusë në djali? Se ka bo publika, alo.